Të gjithë binjakët kanë një lidhje të veçantë, por ajo që Ana dhe Lucy kanë është edhe më unike. Jo vetëm që ndajnë të njëjtën ADN, por kanë edhe të njëjtin të fejuar dhe tani duan të mbeten 7 zënë në të njëjtën kohë. Përpara se të fillojmë me këtë video, bëjini subscribe këtij kanali dhe klikoni ikonën e ziles që të njoftoheni për çdo video të re që ne postojmë. Lindur më 9 korrik 1986 në Perth, Australi, vajzat kanë vetëm një gjysmë motër më të madhe të quajtur Vanja, e cila është 12 vjetë më e madhe se ato. Si pas mamasë tyre, ajo pati një lindje relativisht të letë dhe binjaket lindën 1 minutë largë njëra tjetrës. Lucy është motra më e madhe dhe që kur ato kanë lindur, as mamaja e saj nuk e pas se sa të afërta janë bërë vajzat. Binjaket tregojnë që vuajnë nga ankthi i ndarjes, sepse nuk e durojnë dot mendimin e të qëndruarit të ndara për shumë gjatë. Aq shumë e duan ato njëra tjetrën. Dhe megjithse vendimet e tyre janë pritur me kritika të shumta nga këndvështrime të ndryshme, ato nuk e lënë të ndikojë tek uniteti i tyre. Lucy thotë: "Nëse nuk ju pëlqen, nuk keni pse të jeni pjesë e jetës tonë. Kushdo që na njeh, e di që ne thjesht duam të jetojmë jetën si një person i vetëm. Ne marrim shumë tallje dhe urrëtie në internet. Njerëzit mund të kenë mendimet e tyre, por në fund të fundit ne nuk po lëndojmë askënd. Jam krenare për këtë marrëdhënie të bukur." Binjaket e shohin veten si një person i vetëm. Pra, çfarëdo që të bëjë njëra vajzë, motra duhet ta pasqyrojë atë. Ato i referohen vetes si binjake shpirti dhe ju nuk mund të mos pajtoheni me to. Por po përsa i përket për të pasur partnerë meshkuj, si përfunduan duke ndarë të njëjtin burrë? A kanë pasur ndonjëherë ato partnerë të ndryshëm? Binjaket gjithmonë veshin të njëjtën veshje dhe nuk ka asnjëherë mos marrveshje se çfarë të veshin. Ndryshe nga shumica e binjakëve që vishnin të njëjtin fustan vetëm kur ishin fëmijë. Dhe kjo vetëm për shkak se prindrit do t'i detyronin të bënin një gjë të tillë. Këto motra kanë vërtet dëshirë të veshin të njëjtat gjëra. Të dyja kanë ditë kur është rradha e tjetrës të zgjedh rrobat që duhet të vesh. Kështu që është vërtet e vështirë të tregosh se cila është cila, duke qenë se ato duken njësoj pothuajse gjatë gjithë kohës. Në fund të fundit, ato janë binjaket më identike në botë pasi fituan konkursin që u zhvillua në Japoni. Ana dhe Lucy flenë gjithmonë në të njëjtën dhomë, dhe nëse një person duhet të lahet, vajza tjetër duhet të bëjë të njëjtën gjë. Ana tha: "Kur ajo shkon në tualet, unë shkoj me të. Kur ajo bën dush, unë shkoj me të. Çfarëdo që njëra bën, ndiqet dhe nga tjetra. Nuk jemi kur të ndara, nuk mendoj se do të funksiononim pa njëra tjetrën. Kemi ankthin e ndarjes, jemi të lidhura me njëra tjetrën. Ne bëjmë gjithçka së bashku. Nuk jemi kur më shumë se disa metra larg njëra tjetrës. Ne punojmë së bashku, ndajmë gjithçka. Aq sa e duan njëra tjetrën, kjo nuk do të thotë se ato nuk kanë mosmarrveshje. Ato debatojnë çdo ditë, por për gjëra të vogla. Por gjithashtu nuk kalon shumë kohë para se ta kapërcejnë atë. Është gjithashtu e rëndësishme për to që të kenë të njëjtën madhësi dhe të ruajnë fizikun e tyre elegant. Prandaj ato masin gjithçka dhe gjithmonë sigurohen që të hanë të njëjtin ushqim në mënyrë që të kenë figura të njëjta trupore. Megjithatë, ato gjithashtu kanë një çrregullim të ngrënit. Ne ham vetëm një herë në ditë dhe e dim se kjo është e gabuar, vjen nga nëna jonë. E dim që është e pashëndetshme, por ham vetëm natën. Binjaket shpjeguan gjithashtu se janë të varura nga ushtrimet, pasi janë në palestër për orë të tëra çdo ditë. Binjaket kanë pasur një fëmijëri të vështirë sepse u pëlqen të bëjnë gjërat së bashku. Dhe kjo ishte diçka që shumë nga bashkëstudentët e tjerë nuk e kuptonin. Në vend të kësaj, dyshja u tall nga bashkëmoshatarët e tyre dhe kjo mund të ketë kontribuar në çrregullimin e shëndetit mendor. Binjaket vuajn nga çrregullimi dismorfik i trurit, i njohur si BDD. BDD është një sëmundje mendore që përfshin një fokus obsesiv në një të metë të perceptuar në pamje. Ky çrregullim ndikoi në vetbesimin e tyre për shumë vite. Vajza deklaruan se ka pasur ditë kur ato uleshin brenda dhe shikonin pasqyrën për orë të tëra. Ato zbuluan ngadalë se si të socializoheshin, sepse nuk u pëlqen mënyra se si dukeshin. Gjatë kësaj periudhe, ato e urrenin të bënin fotografi dhe ta krahasonin veten me të tjerat, për të cilat mendonin se dukeshin më mirë se ato. Lucy shpjegoi se atyre ju deshën vite për të mposhtur sëmundjen dhe për të marrë në dorë kontrollin e jetës së tyre. Dyshja tashmë janë të sigurt në veten e tyre dhe janë bërë yje të shfaqjeve televizive. Ato tani bëjnë intervista dhe janë gjithashtu influencere të mediave sociale. Ato kanë mësuar të mos lejojnë që opinionet e të tjerëve të përcaktojnë jetën e tyre dhe në vend të kësaj të bëjnë ato që i bën ato të lumtura. Një nga vendimet e tilla ishte kirurgjia plastike. Dyshjat duan të duken njësoj, kështu që ato morën të njëjtat përmirësime kozmetike. Ato thanë se kanë shpenzuar mbi $179,000 për procedurat kozmetike në dekadën e fundit. Në të kaluarën, binjaket më identik në botë kanë pasur partnerë të ndryshëm. Megjithatë, ato e kuptojnë se ajo që funksionon për njerëzit e tjerë nuk funksionon për to. Ne kemi pasur të dashur të ndryshëm në të kaluarën dhe nuk ka funksionuar pasi ata u përpoqën të na ndanin.
Në vend të kësaj, dyshja vendosi të kishte një të dashur të përbashkët. Vajzat takuan Ben Burre në Facebook dhe ata kanë qenë së bashku që atëherë. Ata pritën 6 muaj që të takoheshin dhe padyshim që pritja ja vleti. Ana tregon se takimi I tyre ishte I mrekullueshëm që në fillim dhe se sipër ato është shumë më e lehtë të ndajnë të njëjtin burrë në vend që të kenë partnerë të ndryshëm. Ajo vazhdon të tregoj se si ai trajton në mënyrë të barabartë dhe e di se çfarëdo që bën me njërin duhet ta bëjë edhe me tjetrën. Por gjejeni se çfarë? Ben është gjithashtu një binjak. Mekaniku 40 vjeçar ka një vëlla binjak nga babai dhe vajzat shpjeguan se kjo është ndoshta arsyeja pse ai kupton më mirë se shumica e njerëzve. Ne jemi me njëra tjetrën 24/7, unë dhe motra ime. Është më e lehtë të ndash një të dashur. Nuk është vërtet e çuditshme për ne. Ne kemi një të dashur dhe të tre ndajmë të njëjtin shtrat. Ne kemi të njëjtën shije në çdo gjë. Pra, padyshim, ne do të pëlqejmë të njëjtin djalë gjithashtu. Edhe nëse jemi duke parë një film, do t'i mbajmë duart së bashku. Ana tha se Ben dhe Binjaket janë në lidhje për 10 vjet. Ato u martuan në vitin 2021, kur ai u propozoi në një park, por këtu kishte një problem. Sipas ligjit australian, poligamia është një krim. Në vend të kësaj, binjaket po planifikojnë një mënyrë tjetër për të vulosur angazhimin e tyre. Kur u pyetën se si e përballon të paturit dy të dashura, Ben tha: "Është hera ime e parë me dy të dashura dhe të jemi sinqertë është shumë e vështirë, sepse çdo gjë duhet të jetë 100% e barabartë. Edhe pse ishte e vështirë në fillim, tani di më mirë, por gjithçka duhet të jetë e barabartë me këto të dyja. Tani vajzat duan të mbeten shtatzën në të njëjtën kohë." Ana dhe Lucy dëshirojnë të jenë nëna për fëmijët e njëra tjetrës. Binjaket duan që fëmijët e tyre të kenë dy nëna dhe një baba. Ato duan që fëmijët e njërës të jenë edhe fëmijët e tjetrës. Ana dhe Lucy padyshim që kanë pikpamje shumë të pazakonta rreth familjes dhe të pasurit fëmijë. Çfarë mendoni ju për këto binjake të pazakonta? Na tregoni mendimet tuaja me anë të komenteve dhe na ndiqni në videon e radhës duke bërë subscribe.